109.000 euro, apartament 2+1 në një pallat të vitit 2026 në zonën e plazhit, pranë me rrotën e kuqe. Jemi në një pallat 5 katësh, në katin e 4 kemi për shitje këtë apartament 2+1. Pallati është drejt përfundimit, ka filluar dhe vendosja e dritareve, tani kam vendosur para pjesën e dritareve tek shkallët, të cilët janë me ndryshim natyral. Ashensori është drejt përfundimit. Dyert kryesore janë montuar në të gjithë apartamentet dhe ky është apartamenti në fjalë, me një sipërfaqe prej 78.6 metra katror. Këtu kemi këndin e gatimit bashkë me ambientin e ndenjes, me daljen në balkon. Zona është e sistemuar pjesërisht me vila dhe është një zonë shumë e qetë. Nga kjo anë kemi dy dhomat e gjumit. Kjo është njëra dhomë e gjumi, tualetin e mes, pra i cili ka dhe investime ekstra nga pronari, me pllaka deri në tavan dhe me karton xhes gips pjesa e tavanit, dhe dhoma e dytë. Dhomat kanë privatësi nga njëra tjetra, pasi ndahen nga tualeti në mes, i cili është me dritare. Ky apartament ka një sipërfaqe prej 78.6 metra katror dhe shitet për një vlerë 109.000 euro, ndërtimi i vitit 2026. Ju mirëpres.